A mendon që kanë mujtë më u prek, tani arzëndaj teje? Se di. Këta du të me ditë që e lojt, ashtë, s'kam që amipa. Rinesa, Rinesa. Ka vendos me u zgjum nga gjume, pra. Si, si. Mendon që kjo është aktivizimi jëtë? Riaktivizimi, le të themi? Se di, ato e vlerësën publike. Si po mendon që po dalë të publiku? Mirë. Se s'jem të bona i sen shumë të keqe. Po du që je mirë me Fatmirin, ka ndryshu pra raporti juaj, sepse javën e kalume je shprej për Fatmirin në mënyrë ndryshe. Qysh? Po e di, që më shprej, po ta shte shok i vërtet, ta të shke zëmësi. O Fatmir, po të keshët, po? Po më keshët, po të me kajt, po? Jo, kur më rëzit e të kjo, ikë në i. I se teze, sa. Ardis, adip se përshesh. Wow. Adis atlas? A po e dëgjoni Valioni po dën me komentu? Po, pa tjetër. Edhe një herë t'lutem, mikrofonin e regulan? Nuk dëgjoni. Regulan mikrofonin. A tha me fol Valioni apo Fatmir? Valioni. Valioni po s'po dëgjoni. Nuk dëgjoni mas e gjoni. Vetëm një moment, kemi pak probleme me mikrofonin. Mira, po. Inesa, e thatë ti që tash që shoku i mirë të thëtë keqë në sy. Po. Cilën të keqë e ki thonë sy i Fatmirit? O e që i këmë thonë budallë e kështë, që ka parë. I diqa. Dhe më thonë që të keqë që qa budallë, mire, ja ke thonë se i ki shok, ha? Okej. Mire, po e ridefinojmë. Nashta Rinesa nuk pëdën më thonë, nashta nuk pëdën më thonë që shoku i mirë të thotë keqën sy, po shoku i mirë ka konfidencë që më thonë edhe në isa në gabim, s'ka dertë se e falim një tjetë. Unë e di që Rinesa ka respekt për Fatmirin, se më ramë në gjendje të avullit të alkoholit, ka thonë që si fitu së shë Fatmirin, shtu që nuk e tha dikon tjetër. Mira, unë e po presë që ti edhe Inesa keni me bolloj shumë të forë që tash me zveti, sepse ju ka hu pak topin keni. E gjoj topin, anë? Këto mimika të Rinesës. Lasin shumë, Antigon? Për këtë Rinesës, e kam pa në një krizë në këtë javë. Mendoj që ajo nuk ka dyshime se i përket raportit të saj me Fatmirin, një të sigurët me të, ndoshta ka jerë edhe pak ma të për se sa është nevojshme, edhe me folë gjanat të cilat ndoshta dhe nuk i mendon. Mirë po, se i përket Rinesës edhe që kam diva edhe që ka pashtë, përse gjatë javës nuk i kam djekë bashkë tankonë, se kam qenë për rrugë,
mram, kur i vetëm kush nuk duhet asesim me e fitu.